është zhvlerësuar këtë fundjavë në 101 qinte lek, edhe dolari Amerikan po këmbehet shumë lirë për bal leku duke zbritur në nivelet e paza të stinës. Të gjitha valutat e huaja kam përjetuar rënje dramatike këtë javë për bal monedhës komtare. Si pas kursit të bankës qëndrore, euro këmbehet me 101 qinte një lek. Kjo është niveli më ju ullët i kursit të këmbimit e euro lek që prej datës dy gusht. Nëntori është muaj i paza për luhatjet të tila, por rënja e shpejt në dy javët e fundit, mendojt se vjen nga qarkullimi i mathi monedës europiane. Edhe shkëmbimi trektari energjisë elektrike i cili po bëhet në euro ka ndikuar në kuotat e sot me të këmbimit. Oferta euros dhe kërkesa për lek në muajtë fundit vlerësojt së është ndikuar edhe nga një tendence konvertimit në monedën vendas të kredive të mbajtura në valutë të huaj. Për shkakt të kursit të ullë të këmbimit të euros dhe normave më të ullëta të interesit për kredit në lek, shumë huamarës kanë shfrydzuar rastin për të konvertuar valutën e kredisë të tyre.